Por me nuk dashtë në atë zhargonin popullor me gju fytyrë zonës Osmane, se di se ka marrëveshje policën, guxo dhe një farë forme prap ka përdesim më kthesën, guxo se nuk edhe nëse qelë parti politike zonës Osmane e dinë se nuk e votojnë, o dëshmu që zoti Kurti tash i ka fitu zgjedhjet pa zonën Osmane dhe është jo në pozicione shumë qarta arta për opinion për politik bërësit dhe qoftë edhe nëse të besoj që nuk e ka me propozue zonën Osmani për president, kjo është e qartë se cili pozicion i listës Guxo pa lëvizje Vetëvendosje është zero dhe është vetëvrasje politike dhe nuk mund këtë të bojnë atë pa lëvizje Vetëvendosje dhe atë deklaratat e njerëzve të listës Guxo thua janë vetëm për konsum politik të jashtëm dhe të brendshëm dhe nuk e din shumë mirë se përkrahjen e VV-s, ata nuk mund të jenë as në kuvend, as ministra, as kurgjo, edhe si do qoftë, po të shomi gjatë kësaj javës me shpresë të themelojë së Serbisë të Kosovës dhe besoj do të ketë angazhime maksimale e në këtë fushën që mund të vijë deri te jamën përmes marrëveshjes politike, se nëse s'ka marrëveshje politike, s'ka as çështje të presidentit të zgjedhur presidentit të shkojnë në zgjedhje që do, por nuk e mendoj fundit, po unë mendoj që do të ketë marrëveshje politike të ecën më tutje, se është mjaft punë dhe e kemi armikun tonë shekullor Serbia që në pret të bëj gabim në Kosovë dhe të nas sulmojnë çfarë do shkon më tjera, qoftë politikë dhe qoftë në veri atë siç e dhe kanë shfrytëzuar gjithë në këto të fundit që në lumin Ibër Lepenc dhe të gjithë Po. ato që ka orkestruar temat të luftë e këndena. Po, Arlind, Jetoni vazhdon të qëndroj tek mendimi pra që nuk do të ketë tejkalim të kësaj.